Mirëmbrëma të gjithëve, jemi sërish bashkë me intervistën e radhës që TVM2 po i realizon në këtë fushatë zgjedhore me liderët e partive politike shqiptare dhe koalicioneve të cilët garojnë në zgjedhjet e 15 korrikut. Në vazhdim, ju ftoj të ndiqni intervistën me kreun e alternativës, zotin Afrim Gashi, i cili në këto zgjedhje partia e tij garon në koalicion me Aleancën për Shqiptarët. Zoti Gashi, mirëmbrëma, kënaqësi që ju kemi në këtë emision në fund. Faleminderit shumë. Nëse thoni që kërkoni shtet për të gjithë, si do të arrini këtë? Po, ne si shqiptarë në këtë vend, po edhe gjithë shteti, ne mendojmë se është shumë e rëndësishme që të identifikohen problemet kryesore, sepse shteti pas 30 viteve nuk po prodhon drejtësi, nuk prodhon mirëqenje, nuk prodhon barazi, dhe ende kemi qytetarë të cilët ndjehen të pabarabartë në këtë vend. Kjo nuk është vetëm perceptim i partive politike i qytetarëve, por është konstatim edhe në përhulumtime shkencore, hulumtime të opinionit publik. Në ato hulumtime, sidomos shqiptarët, ndjejnë se shteti ende nuk sillet njëjtë ndaj etnive të ndryshme. Që i bie se ndryshe sillet me etninë maqedonase, pak më ndryshe me etninë shqiptarë. Në çka kuptim më ndryshe? I trajton si qytetar të rendit dytë në sfera të rëndësishme të jetës, si aspekti ekonomik, aspekti gjyqësor, ne ende kemi probleme me proceset e montuara politike. Kur menduam se sopotat e monstrat i lam mbrapa shumë, në ndodhi Almiri dhe rikualifikimi i rastit në një aksident trafiku. Mendoj se krejt këto raste kanë lënë shenja, njollat zeza dhe e kanë kryuar një shirit që ai shirit i të cili ka kryuar perceptimit e shqiptarët se shteti nuk është i barabartë. Dhe për dallim nga koncepti që një parti maqedonase e proklamon si shoqëri për të gjithë, ne mendojmë se partitë politike, shtetet, duhet të ndërtohen që të jenë në funksion të shoqërisë. Ne shoqëritë s'mund të ndryshojmë, ne mund të ndryshojmë shtetin, kushtetutat, dokumentet e shtetit. Prandaj mendojmë se mekanizmi, cili mekanizëm është ai i cili do të ndikon që të bën ndallimin, apo si që thoni jo, mes shoqërisë për të gjithë dhe shtetit për të gjithë. Çfarë do të ndryshoni? Janë dy shtylla në bastë të cilave ne mendojmë se duhet të ndryshohet kjo qasje. E para, janë ndryshime në infrastrukturën dhe kuadrin ligjor, aty ku ka zbrastira, duhet të plotësohen, të precizohen gjërat që të mund të funksionoj shteti si duhet, dhe zbrastira ligjore, keni fjalë? Po, zbrastira ligjore, të cilat me qëllim kur janë shkruar qoftë gjatë marrëveshjes së Ohrit, sidomos, qoftë në kushtetutën e 91-s, pala tjetër në atë marrëveshje gjithmonë ka lënë zbrastira për interpretim siç ata dëshirojnë dhe kjo ka lënë hapësirë për prodhim të pabarazisë. Dimensioni dytë ka të bëjë me një sferë tjetër që bëhet që ka të bëj me vullnetin politik. Ne duhet të bindemi me palën maqedonase dhe nëse koalicioni Aleancë Alternativa në këto zgjedhje merë një fuqi politike nga vota shqiptare, ne do ulemi me ta e do të bindemi se shteti ose do jeti barabart, ose s'mund vazhdoj kështu tes përshkak se nuk është në të miren asë shqiptarëve, asë maqedonasve, asë etnive tjera në këtë vend. Dhe më thënë, nëse bëtë kombinimi këtyre dy elementeve, i vullnetit politik për të bërë shtetin të barabart, dhe eliminohen, dhe më thënë, zbrastirat juridike, ne mendojmë se për një fazë, afat shkurte, 4 vjeqare, pse jo, shteti mund të frymoj barazi dhe tjetë i njëjtë për gjithë. Mendojnë ju që mund të arrini dhe cili është ai mekanizëm i cili bën bashk një mendesin, apo të ndrohet mendesia e njërës palë, e cila, si pas jush, bën diskriminimin e palës tjetër, dhe pastaj e dyta që është shumë e rëndësi përveç vullnetit politik, dhe pjesa e ndryshimeve ligjore, që të gjithë e dim se është shumë vështirë të mblidhet numri 81 për të bërë edhe ndryshime kushtetuese. Sepse, si që kuptova ju, juve parashikoni dhe ndryshime në ligje apo në kushtetut? Ligjet që
janë që mund të përmirësohen, që kërkojnë shumicën e thjeshtë, mendoj se nuk ka ndonjë problem të madh për shkak se... Për shembull, cilin ligj prej që kërkon vetëm shumicën e thjeshtë, ligji ne kemi e keni parapar që ta ndryshon? Në programin tonë kemi parapar ligj për përfaqësim adekuat. Ky parim ka qenë i vendosur si amandament në kushtetut me amandamentet e marrëveshjes së Ohrit, dhe për këto vite ne kemi parë se ky ligj nuk është implementuar. Në cilat dimensione? E para, fryma e atij amandamenti ka pas të bëjë që shqiptarët të jenë të përfaqësuar në administratën shtetërore me përfaqësimin që e kanë si numër në këtë vend, pra nëse janë 25%, minimumi apo e më pakta që do duhej të ishin në administratë jetë 25%, dhe përfaqësimi amandamenti ka pas të bëjë me përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Adekuati nënkupton përqindjen, ndërsa përfaqësimi i drejtë ka nënkuptuar edhe ngritjen administrative. Sot, me raportin e fundit të avokatit të popullit të vitit 2019, shqiptarët janë të përfaqësuar me 90%. Nuk është arrit edhe pas 20 viteve përfaqësimi adekuat, ndërsa për përfaqësimin e drejt jemi edhe një 100 vite larg nëse vazhdohet kështu. Për shkak se 90% si pas jush, nga cila pikë, nga cila përqindje ka filluar përfaqësimi që nuk është arritur për 90 vite? Nuk e di sa ka qenë përqindja në fillim, që ju mendoni se nuk është arritur sa duhet. Marrëveshja e Ohrit, kur është nënshkruar në vitin 2001, parimi i këtij, ky parim kushtetues, domethënë ta rikthejmë kujtesën e shqiptarëve edhe gjithë qytetarëve se ajo marrëveshje ka ndalë një luftë. Dhe nëse ky parim ka qenë një prej shtyllave kryesore pse është ndalë lufta, e dini se afati për implementim të asaj marrëveshje ka qenë 4 vjet. Do të thonë 2001, 2004, 2002 kur fillon qeveria e re, është dashur 2004, eventualisht vitin 2006 përmbyllet gjithçka. Ne jemi sot në vitin 2020 dhe nëse mendojmë të flasim për një progresivitet në çdo 5 vjet nga 1%, nuk ka qenë kjo ideja e marrëveshjes së Ohrit. Asnjë luftar i UÇK-s nuk ka dhënë jetën, edhe nuk ka dhënë gjakun që shqiptarët janë të përfaqësuar pas 100 viteve. Ideja ka qenë barazia dhe drejtësia të implementohet sa më shpejt që mundet. Ju e dini se drejtësia e vonuar është pa drejtësi, kjo është parim në shkencat juridike dhe në drejtësinë në përgjithësi. Te parimi i dytë, po ju them, te përfaqësimi i drejtë ne jemi shumë larg. 90% e shqiptarëve janë bashkëpunëtorë të ri. Pse ka ndodhur kjo? Për shkak se nuk ka pasur kuadër ligjor, nuk ka pas ligj. E kemi pasur vetëm kornizën kushtetuese. Ne mendojmë me një ligj të tillë, i cili votohet me shumicë të thjeshtë, për shkak se ka bazën kushtetuese, mund të sillet ky ligj dhe të eliminojmë dukuri të cilat u paraqeten 2-3 viteve të fundit kur maqedonasit zindin vendin e shqiptarëve me një deklaratë se janë shqiptarë. Ju e dini, ka pasur plot raste të tilla. Do t'i gashë u miratua një ligj para përfundimit të këtij mandati të përbërjes parlamentare aktuale, u miratua një ligj për administratorët që të gjithë thanë se ai ligj nënkupton të drejtën e administratorit për të avancuar. Tani do bëni ndryshime në të njëjtin ligj? Jo. Apo nuk është i mirë ai ligj? Ajo ka të bëjë vetëm me pjesën administrative. Do të thënë ne e shohim këtë punë si parim që del nga marrëveshja e Ohrit. Ligji jon do bazohet te amandamenti. Do të thotë që do bëni ligj të ri? Po. Dhe mendojmë se kjo është një mënyrë se si mund të përmirësohet kjo. Me sjelljen e këtij ligji, ne mendojmë se do të ndikojmë në ndryshimin e vullnetit, po edhe të mendësisë te pala maqedonase se nuk mund të ecë ky shtet përpara, aq më tepër që ne prej shtatorit fillojmë procesin e negociatave për adherim në BE, do na duhet harmonizim i krejt legjislaturës dhe shteti jon duhet patjetër në 4-5 vite të ardhme, nëse synimi jon është që në pas 5 viteve apo sa më shpejt të bëhemi anëtar të NATO-s, ne duhet ta bëjmë shtetin të tillë që qytetarët janë barabartë. Me këso diskrepanca nuk shkohet në Evropë, nuk do na pranojnë, ata do të insistojnë.
Po, ka një çështje tjetër që është shumë e rëndësishme me cilën unë shpesh flas me kolegët e mi Maqedonas, dhe edhe publikisht, por edhe në parlament kam biseduar, nuk duhet ne të lejojmë, nëse e pretendojmë se jemi njerëz intelektualisht të ngritur, e komb e shtet, i cili meriton të jetë antar i BE-s, nuk mund të presim dirigent apo diktat, me diktat na tregojnë europianët për gjërat elementare se si duhet sillemi në mes vete, shqiptarët e Maqedonisë. Kjo do të ishte shfaqje e mungesës së kulturës politike apo edukimit politik elementar. Prandaj Maqedonasit duhet ta kuptojnë, ato janë shumicë këtë vend. Nëse nuk e kuptojnë se duhet shtetin të jetë barabartë për gjithë, e kanë gabuar shumë punën. Shumë e kanë gabuar. Atëherë do vi Komisioni Evropian dhe do na thotë këtë e keni patjetër këtë punë ta bëni për një afat të tillë, dhe do sillen si arsimtarët e ne do jemi nxënësit që i bëjmë detyrat e shtëpisë. Unë nuk e shoh procesin e aderimit të Maqedonisë në BE si nxënës ndaj mësuesit. Ne duhet të dialogojmë me BE-n, duhet të sillemi si shtet i cili është ngritur, është civilizuar, i ka tejkaluar hakmarrjet apo urrëtitjen ndër etnike. Por unë mendoj se shqiptarët po ecin këtë drejtim, edhe mendoj që koalicioni jon me një gjeneratë të re të politikanëve po shfaq këso parametra e këso synime ambicie. Mendoj që edhe para Maqedonas se duhet ta kuptoj se ka ardhur kjo ditë. Tash është koha ta bëjmë këtë ndryshim. Po. Në drejtësi nga do filloni me ndryshimet, me intervenime në ligje apo me implementimin e ligjeve aktuale që si që thoni të ktheni pa drejtësinë në drejtësi. Prioriteti në vitin e parë, le të themi, edhe pse edhe ju e thatë paraprakisht jemi në një periudhë kur do të priten edhe bisedimet, të hapen kapituj dhe kapitulli i parë është reforma në drejtësi. Më lejoni në parim të them se edhe kjo është një përshtypje e përgjithshme e qytetarëve, por është edhe konstatim faktik, empirik i analizave të ligjeve që i kemi votuar në parlament mbrenda këtyre 20 viteve, po them, që pas marrëveshjes së Ohrit. Nëse i shihni ligjet, ato në përgjithësi janë të mira, kanë një cilësi të kënaqshme, por problemi më i madh na ndodh neve në implementim. Prandaj ju pyeta në cilën pjesë do të intervenoni. Unë mendoj se duhet në dy dimensione të bëhen ndryshimi. E para në program, për shkak se megjithatë gjyqësia ne mund të ndikojmë si establishment politik në ndryshim të kuadrit ligjor, por gjyqësia ju e dini edhe qytetarët e dinë se është pushtet i ndarë nga pushteti legjislativ e ekzekutiv dhe është shumë keq për një pushtet ekzekutiv të përzihet apo të vendosur. Donë të thoni që ligjërisht është i ndarë, por realisht nuk është ashtu. Ne me sjelljen e ligjeve mund t'ua ndryshojmë atyre mënyrën e sjelljes, por nuk kemi mundësi ekzekutive shumë shpejt të ndërhyjmë në punën e gjykatave dhe ashtu duhet jetë, domethënë gjithkund gjyqësia duhet jetë e ndarë. Prandaj ne mendojmë se te kjo pjesa e kuadrit ligjor e para që do të bëjmë është do kërkojmë monitorim nga Komisioni Evropian, të dërgojmë një ekip të bëjë një screening e monitoring të sistemit tonë të gjyqësisë dhe në bazë të atij monitorimi ne të fillojmë bashkarisht si parlamente, si qeveri, por edhe si gjyqësi të përmirësojmë dhe të ridefinojmë elementet që nuk janë koherente me sistemin e përgjithshëm të gjyqësisë me qëllimin e vetëm që gjyqësia të jetë e drejtë. Domethënë, asgjë nuk kërkojmë ne si koalicion, edhe si individ, por edhe si shqiptarë në këtë vend përveç barazisë e drejtësisë. Ne nuk kemi kërkuar asnjëherë që një kriminal, edhe pse është shqiptar, të falet. Ne nuk duam njerëz të pafajshëm të futen në burg. Ne duam që të zbardhim rastet e montuara, për shkak se drejtësia është patjetër të vinë në vend dhe nëse nuk vije drejtësia në vend, ajo është mësim për
ata që kanë montuar procese që të vazhdojnë sërish të montojnë procese. Ja po e marë shembullin e monstrës, Sopotit. Ata në një rigjykim u konstatua se janë të pafajshëm, u liruan, u dëmsh përblyen. Por, ku qëndërën problemi si pas ne që mendojmë se do mos do duhet të zgjidhim që në tardhme mos në përësërit e në rastet. Njeriu apo njerëzit që e kanë montuar atë proces, ata nuk dihen, ata janë të lirë, ata nuk janë dënuar. Unë mendoj se derisa nuk gjenden ata njerëz, ti shohim motivet e tyre, kush e ka porosit atë rast, pse është bërë ky proces, a ka gjasa që njëti ekip të ketë montuar edhe proceset tjera, në base mund tjetë ekipi një që e ka montuar edhe monstrën dhe edhe rezajt qerimin e opajës, e plot rastet tjera. Pra ndaj, derisa nuk ka, ju e dini, është njerëzit që meren me drejtësi e dinë se dënimet, gjukatat dhe gjukatësit nuk i bëjnë për t'i dënuar per se qytetarët apo kryesit e veprave. Po, më shumë është mas edukative për të tjere që të mos veprojnë asim mënyri. Pra ndaj, është e domosdoshme që monitorimin e BE-s të bëjmë, ne si establishment politik të bëjmë që mos që të përmirësojmë sistemin e gjyqësis, të izbardhim rastet e montuara, asë nëse mundemi dhe të kuptohet se këtë shtet, aji i cili e shkel ligjin duhet të dënohet pavarësisht përkatësis etnike. Problemi në gjyqësi ka dhe një dimenzion tjetër. Para se të filoni me dimenzionin tjetër, do doja vetëm edhe pak të përqendrohesha tek ekipi i ekspertëve. Dakord, ju mendoni se është më mirë që të vinë ekspertë nga jashtë, po a është kjo një strategji që nënkupton funksionimin e një sistemi që në një farë mënyre zbardh të kaluarën për të përmirësuar të ardhmen, si që po thoni ju. Dhe tani, çfarë nëse në një periudhë të caktuar, sepse ato nuk mund të jetojnë apo të rrinë gjithmonë këtu, ato do duhet në një periudhë të caktuar të kohës të na lejnë dhe ne vetë që të funksionojmë dhe të tregojmë se jemi shtet i reformuar. Prandaj, a ka ndonjë mekanizëm që parashikon koalicioni juaj, një strategji e cila do të nënkupton funksionimin institucional të këti shteti, qoftë në administrat, qoftë në drejtësi, qoftë në ekonomi, në ambient, që pavarësisht cili pushtet aktualisht është në qeveri, që strategjia të mos ndryshon dhe gjithmonë drejtësia të prodhoj drejtësi dhe jo pa drejtësi. Këtu është ideja. Ju kuptoj edhe keni shumë të drejtë, do më thonë, edhe pyetjen edhe qëllimin e pyetjes. Unë jam kështu protagonist dhe synoj shumë që ne me forcat e tona, me njerëzit e tanë, me ekspertët e mbrendshëm, ta mbajmë, ta krijojmë sistemin. Por, kur kemi të bëjmë me gjyqësinë, për shkak të, e thashë e spjegova, për shkak se është i ndartë pushteti, dhe na duhet një lloj i referit i cili nuk do jetë i anshëm, për shkak se nëse janë vetëm Maqedonas, ne shqiptarët do të mendojmë se ka qenë referim, thojza po them, apo për kufizim i ati monitorimi i një anshëm, dhe edhe po tjetë vetëm shqiptar, apo i përzir, nuk kemi krijuar ende kulturë që t'ju besojmë institucioneve tona. Dhe kjo është për fajin e qeverive të kaluara. Unë jam besoj dhe dua që në të ardhmen ne të mbështetemi në fuqin intelektuale, njerëzore, kuadrot që ne i prodhojmë këtë vend. Dhe u jam i bindur shumë se ne kemi kuadro shumë të mira, në çdo sferë. Problemi ekziston të mos vendosja e njerëzve të duhur në vendin e duhur. I kemi njerëzit shumë të mirë, por nuk i lëm të luaj në pozicionin që ata e dinë mësë miri. Nëse, kjo është në base edhe qëllimi një prej qëllimeve më të mirat politikës, nëse ne arrim që njerëzit e duhur të i vendosim në vendin e duhur, sistemi do të arrim të funksionalizojmë, jo vetëm të drejtsis, po edhe të arsimit, edhe të kulturës, edhe të ekonomisë. Jam shumë i bindur për po. Jam shumë i bindur se do të bëjmë. Monitorimin unë e shohë vetëm si një ndërhyrje apo si një proces 3-4 mujor, 6 mujor, i cili do të analizon, për shumë, këj monitorimi i bëje që do të bëj screening të gjyqësis,
ti identifikojnë në mënyrë të pandshme defektet që ne i kemi brenda sistemit, e pastaj ne bashkarisht ti shërojmë ato plak, ti largojmë, ti evitojmë ato defekte dhe ta marrim mësimin se nuk guxojmë më ta lëmë sistemet këtilla që prodhojnë padrejtësi, që prodhojnë mos zhvillim ekonomik, mos zhvillim të arsimit e kështu me radhë. Dhe si që ishit duke thonë për pjesën e dytë të reformimit të gjyqësorit, kishit diçka në aspektin përmbajtësor apo? Gjyqësia ka një problem, një smundje kronike, do kisha thonë. Ajo e paguan çmimin e viteve të 10 apo të sistemit monist të Jugoslavisë. Gjeneratat më të vjetra e dinë se në fund të viteve të 10 apo pas demonstratave të vitit 81, Jugoslavia si shtet pa të krijuar një mekanizëm dhe propagandë të madhe çdo ditë nëpër televizione dhe në çdo institucion është krijuar bindja se shqiptarët janë armik dhe duan të rënojnë Jugoslavinë. Ky diskurs, kjo mendësi, për fat keq u transferua plotësisht, gati se plotësisht në Maqedoninë e Pavarur. Dhe në atë kohë gjykatësit dhe gjykatat më shumë kanë qenë të etnizuara sesa që kanë qenë gjykata që kanë prodhuar drejtësi. Pra, çdo palë, qoftë edhe për kundërvajtje, nëse pala ka qenë me emër e mbiemër shqiptar, gjykatësi e ka paragjykuar palën dhe thjesht duke u nisur nga parimi se ky është armiku i shtetit, e kanë dënuar me dënime maksimale. Pastaj kjo ka vazhduar me procese politike dhe me proceset montuara, ne jemi dëshmitar të proceseve si Sopoti që ka ndodhur 2003-ën, e Mostra, e Almiri, deri tash. Do të thonë, kjo është dëshmi se ende gjykatat i kemi të etnizuara. Është një gardë e gjykatësve më në moshë, të cilët ende i shohin shqiptarët si armik për dhe se rrezik për shtetin. Këtë mendësi ne duhet ta largojmë. Duhet të flasim me ata njerëz, duhet të krijojmë trajnime, duhet përmes këtij monitorimi të vetëdijsojmë, të andezim dritën, pak t'ju themi 2020 ashtu, domethënë nuk guxojnë më ato të gjykojnë në aso mënyrë dhe nëse veprojnë ashtu, ata do të përjashtohen dhe do të krijojnë mekanizma ligjore që gjykatësit për vendimet që i kanë sjellur në mënyrë të gabuar, edhe ata të paguajnë çmim. Unë kuptoj se secili njeri mund të gabojë, ama një njeri i cili, një gjykatës i cili i shqipton dikujt dënim 10 vjeçar, 20 vjeçar burg e pastaj thot më falni se kam gabuar, kjo është e patolerueshme. Procesi i dytë që na ndodhi edhe që është rritje, avancimi i smundjes kronike në një fazë krejt tjetër apo smundja kancerogjene prej indit, një ind mrenda organizmit, filloi të metastazojë është partizimi i gjyqësisë. Prej vitit 2002-2003, sidomos prej vitit 2006, me qeverinë e Gruevskit dhe Tahmetit, gjykatat përveç se të etnizuara, filluan të bëhen të partizuara, dhe ata në VMRO e BDI, në pjesën shumë të madhe, dhe ne i dim materialet e përgjuara, i kemi ndëgjuar se si janë zgjedhur gjykatësit, si janë zgjedhur prokurorët, shefat e shërbimeve sekrete i kanë zgjedhur ato, dhe ne, gjithë qytetarët, jemi dëshmitar se disa eksponent partijak, liderët e partive, janë marrë vesh se kush do i ndaj gjyqësi e drejtësi në këtë vend. Pra ndaj, ne du të bëjmë një vit kuqe, një prerje të asaj kohë, e të reformojmë sistemin e gjyqësor në mënyrën më të mirë të mundshme, që gjykatat të mos jenë të etnizuara dhe të mos jenë të partizuara, po të jenë të drejta. Në rregull, dakord, të kalojmë pak në pjesën ekonomike. Sa përqind nga vlera e buxhetit do të ndani, keni parashikuar, keni planifikuar, të ndani për shqiptarët në qeverisjen e re nëse koalicioni juaj është pjesë e përbërjes së re qeveritare? Unë analizat të detajuara besoj që... Me përqindje, zoti Gashi, nuk po flasë konkret me numra, me shifrat të sakta, por... Flasë për një parim edhe do të marrë një shembull konkret, që t'jem edhe më plastik për
për shikuar. Nëse është 12 miliard euro, le të themi, buxheti, sa përqind nga kjo vlerë do të ndani për projektet që janë në interes të shqiptarëve? Që të arrini përfaqësimin dhe apo barazin proporcionale të buxhetit. Për fat keq çdo buxhet ja i miratuar deri sot, që nga viti 91 deri sot ka qenë i padrejtë. Edhe çdo vit padrejtësia ekonomike është thelluar. Domethënë kjo diskrepancë mes shqiptarëve dhe maqedonëve apo sa shteti ka investuar te shqiptarët ka shku duke e thelluar. Për fat të keq është kjo kështu. Dhe unë jam i parimit, mendoj se ne duhet të jemi parimor në zbutjen e kësaj diskrepance. Ajo që është bërë për 30 vite, nuk besoj se mund të bëhet për 4 vite, por ama trendet e tona, pas në vitin 2024, kur ta zhvillojmë në intervistën, uroj që të jemi bashkarisht në një intervist këtil pas 4 viteve, do kisha dashur të flasim për ullje dhe baraspeshim të kësaj diskrepance. Po u marr shembullin e Ministrisë Kulturës. Dhe shpesh maqedonasit e kanë kesh përdorë këtë punë, pse ne në programin vjetor, në buxhetin për kraje të projekteve të punonjësve të kulturës, dy vite me radhë, atë sa kemi pas Ministrinë e Kulturës, i kemi nda 23, 24, 25% për shqiptarët. Dhe kjo është, nuk është proporcionale me përqindje që jemi si shqiptarë, se normale do të ishte të jemi 25%. Por pa barazia nuk mund përmisohet nëse ne vazhdojmë me trendet njëjta. Nëse maqedonasit janë në shkallën 10 dhe ne jemi në shkallën 1. Nëse vazhdojmë të shtojmë nga 2, ato i bëjnë 12, ne i bëjmë 4. Nuk zbutet pa barazia. Ne do duhet të investojmë shumë më shumë të pjesa shqiptare që të përmisohet kjo padrejtësi e të zbutet kjo padrejtësi. Nga do e filloni? Dhe pra po ju them, edhe pse ne për 2 vite e kemi në Ministrinë e Kulturës kemi ndarë 45% për punonjësit shqiptar të kulturës, prapë unë jam i bindur se nuk është e barabartë kultura shqiptare dhe me atë maqedonase. Ka shumë punë për të bërë. Ne kemi ende mungesë të shumë institucioneve, ndarjet buxhetit shumë herë. Prandaj çështja duhet të jetë parimore. Nëse duam ne të investojmë në arsim, që është një prej prioriteteve tona, ne duhet të bëjmë, të shohim se në çfarë shkolla mësojnë fëmijët shqiptarë dhe në çfarë ata maqedonas. Pavarësisht, edhe nëse në ndonjë fshat maqedonas ka shkollë të rënuar, ne nuk duhet të shohim nxënësit në baza etnike. Por nëse 90% shkollave shqiptare janë gati se me kushte, me mungesë të kushteve elementare, unë jam i mendimin që ne me njerë vitin e parë duhet ndajmë një pjesë të madhe të buxhetit për krijimin e kushteve të mira në shkolla. Elementarisht, domethënë mund nxënësit të ulet në bankë, ta ketë drasën e zezë, karikën, kushtet elementare për shkollë, të mos pikoj qatia, të ketë nxemje, ujë, toalet, kushtet më elementare. Mos flasim për librat. Gjatë kësaj fushate, sa sigurisht që keni kaluar, keni ecur nëpër fshatra, nëpër vend banime të ndryshme, keni vizituar sigurisht dhe objekte shkollore apo jeni i keni parë drejt për drejt kushtet në të cilët mësojnë fëmijët shqiptar dhe ju thoni se janë shumë të këqija. Atëre, cili do ishte prioriteti i koalicionit tuaj si pjesë e qeverisjes së ardhshme, pjesa përmbajtësore, të intervenoni në pjesën përmbajtësore, sepse ka dhe kritika në kuptimin përmbajtësor të teksteve shkollore në cilët mësojnë fëmijët, apo do të përqendroni më tepër në investime në infrastrukturë? Dhe cilin pjesë, cilin projekt e keni parësor këtu, në këtë segment të arsimit me që e përmendët? Paralelisht do duhet të dyja të zhvillojmë. Kushtet elementare duhet të krijojmë pa tjetër se nëzënësit prej shtator, prej një shtatori do duhet ulen ato banka. Edhe unë mendoj se sa më shpet që i përmirësojmë ato kushte, është aqma mirë. Po aqë urgjente e emergjente është edhe ndryshimi përmbajtësor. Neve kemi një sistem arsimor i cili është prodhuar gjatë komunizmit dhe vetëm me një makijazh apo me disa intervenime shumë simbolike, është intervenuar gjatë tyre 30 viteve, po esenca
ka qenë që të prodhoj një sistem, apo një sistemi arsimor, po e shohim se nuk prodhon gjenerata të reja apo dije e cila është adekuate për kohën. Gjithkund botë, do të thonë, sistemi arsimor është në përkrahje të sistemeve politike. Në demokraci, sistemet arsimore i përgatitin gjenerata të reja për ekonominë e tregut. Ne duhet të mos prodhojmë vetëm ekonomistë e juristë. Neve na duhen njerëz të fushave ndryshme, aq më tepër që duhet të bëjmë analizë se Maqedonia jonë, si shtetë, për çfarë ka më shumë nevojë, për çfarë ne mund të investojmë më shumë, nëse është bujqësia për çfarë prioritet, ne duhet të investojmë në universitetet dhe në shkollat bujqësore. Nëse duhet të bëjmë laboratore kujdi të fizikës, hajde të investojmë aty, të shohim për çfarë mund të dallohemi ne, çfarë kushte ne kemi më të mira dhe sistemin arsimor duhet ta adaptojmë sistemin ton politik. Sistemi arsimor i kaluar në komunizm, komunist dhe monist ka prodhuar mendësi moniste, komuniste. Tash ne me disa ndryshime të vogla nuk e kemi ndryshu esencën, bërthamën e asaj. Prandaj ne kemi, gjithë ne jemi dëshmitar, kemi plot student të diplomuar me diploma e pa dije, apo me shumë pak dije, që nuk është në favorin asë shqiptarëve të asë shtetit. Qëllimi jonë është që ta revidojmë sistemin arsimor, ta marim shembul një model, për shembul Finlandën, e kam cek disa herë, Slovenin dhe Gjermanin, ti kombinojmë ato modele, ta shohim tjetë sa ma autentike për vendin tonë, të shohim a është kompatibil me nevojat dhe kërkesat e tona, dhe kur të merem i vesh se qëfar sistemi kemi, duhet të adim se nxënësin që e fusim në klasë të parë, në moshën 6 vjeqare, të adim se qëfar njeri ju e do të prodhojmë kur a i tjetë 18 vjeqarë, kur të mbaroj shkollën e mesme, apo kur të mbaroj shkollimin universitarë. Kjo shumë thelpsore. Mos klasim për... Kjo në nënkupton se do të duhet edhe tekstet shkollore të ndryshohen. Qasja e gjuhës në ato tekste, ju e dini se janë skandaloze, dhe është turpë se si, për fatë keqë, mbrenda këtyre 16 viteve, 12 kemi pasur ministër të arsimit shqiptar, dhe përmes librave tona, fëmijët e tanë, kanë mësuar kundër vetë vetës dhe kundër kombit të tyre. Është fatë keqësi. Por, unë nuk duha të merem shumë me të kaluarën. Ka ndodhë qka ka ndodhë. E kemi një shansë të mirë. 15 kuriku është një gjasë dhe një dritare, një mundësi, që se cili prej neve të bëjnë ndryshimin dhe ne të fillojmë të përmirësojmë ato mangësi që i kemi aktualisht. Në politikë, mendoj se dënimi më i madhë është dënimi me votë. Qytetarët i kanë 5 minutat e veta, mendoj se duhet në japin shansin neve si koalicion dhe për 4 vite të ardhme, nëse ne nuk i kemi përmirësua dhe nuk i kemi bërë këto punë që i kemi shkruar në program, atëherë do na vi radha dhe neve që ta marim dënimin. Po, nëse nuk i plotësojmë një këto kushte, unë vërtet nuk do garoja në zgjedi. Nëse s'ka mund të realizoj qëllimet e mija, atër është mirë të balafaqojme edhe ne vetë me dështimet e tona. Nuk duhet dikush tjetër të na balafaqojme dështimet. Cili do jetë ndryshimi parë nëse jeni pjesë e qeverisje sre në 100 ditëshin e parë të qeverisë që ta ndjenjë qytetarët ato që tashmo 3 javë po dëgjohët në përfushata se koalicioni, alianca për shqiptarët dhe alternativa po sjellë ndryshimin. Çfarë do të thotë ndryshim për ju, zoti Gashi? Të jeni të bindur se jo në 100 ditët e para, që nga dita e parë, njerëzit do të ndjejnë. Do të ndjejnë, ditën e parë. Jo po ju them, kur ministri jonë Asaf Ademi ditën e parë ka shkuar në Ministrinë e Kulturës, njëjtë edhe Hysni Ismaili, i ka mbledhur gjithë punonjësit e kulturës dhe ju ka thanë se ju do të trajtoheni barabart pavarësisht qëfar etnie keni, qëfar partije keni, dhe gjithë janë ndjerë të respektuar e të vlerësuar. Dhe kjo ka ndodhë, nuk ka qenë vetëm një qasje një ditore, po gjatë qeverisjes 2 vjeqare, ju mund
të intervistoni, të pyesni punonjësit si të Ministrisë së Kulturës, qoftë maqedonasit, qoftë shqiptarët, qoftë njerëzit e partive tjera, e kanë vërejtë se kemi të bëjmë një mendësi krejt tjetër. E para, kjo do të ndjejnë administrata. E dyta, do të ndjejnë qytetarët për shembull me ligjin për shtetësi. Ne kemi shkruar në program dhe duam që edhe kjo paparazi, që është shumë thelbësore, nuk guxojmë të lejmë qytetarët që kanë lindur në këtë shtet, të mos kenë shtetësi, për shkak të interpretimit të një ligji, apo të mos për shkak se ligji nuk është i sakt deri në fund dhe i lejon asaj drejtorisë për kundërzbulim që është që të shpall pleshtet tan rrezik për shtetin dhe në bazë të asaj të mos u jap shtetësinë. Ne duam të intervenojmë ligj aty, të definojmë pasaktësitë, të mos lejmë hapësirë për keq interpretim dhe gjithë qytetarët që kanë lindur në këtë vend dhe që i plotësojnë kushtet për shtetësi, ta marrin shtetësinë. Unë jam shumë i bindur se kjo do të jetë një prej pikave me të cilat ne do negociojmë për pjesëmarrjen qeveri dhe e kemi biseduar me zotin Sejra se mbas edhe nuk do formojmë qeverinë nëse ajo është nuk pranohet kjo pikë që të rregullohet çështja. Dakor. Zoti Gashim, çfarë nuk kuptoni me fitore, sepse thoni se kësaj radhe do dilni fitues si koalicion. A do të thotë fitore mposhtja e BDI-s apo qeverisja e re si pjesë e koalicionit të ri? Shkurt do t'ju lutem sepse kam edhe disa pyetje deri në fund të intervistës. Lejoni t'ju them sa më shkurt që mundem se qasja ime individuale në politikë është qasja e cila votuesin dhe qytetarin e sheh si në relacion të vetvetes dhe të partisë time me te, jo me kundërshtarin tim politik. Andaj, unë nuk merrem me asnjë kundërshtar tjetër politik. Ata komunikojnë me votuesit, ne komunikojnë me votuesit. Po, me idetë e oponentës tuaj politike, për shembull, Bashkimi Demokratik për Integrim, doli me idenë për një kryeministër shqiptar. Dhe koalicioni juaj, le të themi, sepse jeni bashkë me zotin Sela, ende pa u publikuar dhe emri zyrtar cili do tjetë kandidati shqiptar, reaguat me një jo të fort, sepse kjo si pas jush është vetëm përfitime poenave politike dhe asgjë më tepër. Vazhdoni të mbeteni në qëndrimin se edhe pas 15 korrikut, nëse votat e Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës janë të nevojshme për të zgjedhur një kryeministër shqiptar, mbeteni në atë që kryeministri i ardhshëm i koalicionit, nëse jeni ju pjesë e qeverisë, të bëhet zoti Zaev apo zoti Mickovski? Shihni, çdo qytetar me pak vetdije, në basë edhe ato që janë në 8 vjeçare, për fatë keqë edhe ato janë mjaftë të politizuar fëmijë, njerëzit që kanë pak vetdije politike e dinë se është mashtrim elektoral. Po disa dëshirojnë të besojnë, disa janë i besojnë partijë, ajo që është e tjetër është, por që në këso kushte ajo nuk bëhet, është e qartë. Nuk do një ju të jepni votët e juaj, apo nuk bëhet? Nuk bëhet. Ka dalim. Nuk bëhet. Po nëse bëhet, a do t'i jepni votët e juaj? Ajo është thjesht... Pra, po flasim hipotetikisht. Hipotetikisht është... Pa, gjithçka hipotetike është deri në fund. Nëse shihni këtë ëndër... Sovrani është ai i cili... Si do reagoj, nëse sheh ëndër duke pirë kafe, a do e pije kafën gjithë apo jo? Dhe më thonë, kështu është pyetja. Nuk mund përzigjem për çështje hipotetike dhe pyetje të ëndrave. Por, hajde të kthehemi te esenca, që mendoj se ja vlen të përgjigjemi. Ne nuk duhet si shqiptar të jemi te simbolika, edhe te posti. Se posti është për një njeri. Simbolika duhet jetë përfaqësim apo reflektim i përmbajtjes. Te përmbajtja jemi ne si koalicion. Ne jemi për barazit plot. Po nëse përmbushet përmbajtja dhe simbolika, atëre... Po, do më tonë, simbolika është e mirë... Të jesh pjesë e shtetit, të qenurit si pjesë e shtetit, edhe të udhëhiqet pushteti, ka dallim si pas jush, në të dashja, po? Nëse shqiptarët, Maqedoni, janë të barabartë, atëherë nuk ka pse mos tjetë edhe kryeministri shqiptarë. Po, shqiptarët e pa barabartë, nuk ka kuptim tjetë kryeministri shqiptarë, se ajo do të ishte edhe ofendime në nënshmim për shqiptarët, se
duke pas kryeministrin je i pabarabart, i bie se thellohet pabarazia. Ju e keni rastin e Jugoslavisë, Sinan Hasani ka qenë kryetari Jugoslavisë, vitet e 87-88. Dhe pabarazia ndaj shqiptarëve, terrori ndaj shqiptarëve ka qenë në kulm atëherë. Kjo shembull është tipik për ta dëshmuar se posti nuk e sjell barazin. Barazia e sjell postin. Ne dëshirojmë ta sjellim barazin. Ne nuk duam që një individ të jetë kryeministër apo ministër. Ne dëshirojmë që shqiptarët të jetojnë mirë. Ata janë të individi, ne jemi të populli. Pra do të vazhdoni, qëndroni në argumentimit tuaja deri në fund, edhe pas 15 korrikut. Po, pa tjetër. Zoti Gashi, dy pyetje, kemi edhe 5 minuta deri në fund të intervistës. Në fushat, dëshironi, ju tregoni qytetarve ato që ju doni të dëgjojnë ato, apo çfarë dëshirojnë qytetarët të dëgjojnë? E po kështu, ndoshta shembulli më i mirë për të përgjigjur në pyetjen tuaj është mënyra se si e kemi përpiluar programin. Interesant ka qenë, pa koordinuar, por edhe ne si alternativë, para se të bëhet koalicioni, kemi pasur një fushatë që e kemi tituluar Vatra Shqiptare, kemi shkuar në konaqe të shqiptarëve, kemi biseduar për problemet reale në çdo vendbanim shqiptar. Në të njëjtën kohë Alianca për Shqiptarët ka pasur një fushatë, edhe ato kanë vizituar vendbanime shqiptare dhe ne jemi ballafaquar dhe i kemi marrë problemet, i kemi identifikuar problemet kryesore të shqiptarëve. Kjo është ajo çfarë populli dëshiron ta dëgjojë. Çfarë kemi bërë ne? Ne nuk e kemi marrë dëshirat e tyre të vendosim program. Kemi bërë programin tonë, edhe alternativa, edhe alianca, por kur bë koalicioni, i bëm grupet e punës dhe i harmonizuam programet e tona. Në pjesë shumë të madhe, ato përputheshin njëra me tjetrën, dhe prandaj, ne ullëm me Zotin Sela, u morëm vesh që të mos fusim asë një gjë në program për cilën ne nuk kemi dëbindur se mund të realizohet. Prandaj, kjo nuk është kjo program. Besoni që nuk është fontan dëshirash. Është i menduar mirë, i analizuar mirë. Nëse e kemi identifikuar një problem dhe nëse kemi gjetur zgjidhje, e kemi shkruar në program se si mund ta zgjidhim. Kjo është çështja që e kemi pas ne në këto zgjidhje dhe mendoj se është shumë e rëndësishme. Qoftë oponentët tanë, qoftë partitë e reja që urojnë dalin gjeneratat e reja, të mësohemi kështu t'ju qasemi qytetarëve. Me oferta sa më reale, nuk guxojmë t'i mashtrojmë qytetarëve. Dakor. Pse e keni shumë të rëndësishme, keni cekur që të keni mbështetje dhe nga vetëvendosja e Kosovës, që tubimet e fundit në përqytetet kryesore, në qytetin e Strugës, të Gostivarit, të Kumanovës, keni pasur eksponent të vetëvendosjes. Thoni që prania e tyre në fushat, në këtë fushat, është shumë me rëndësi për koalicionin tuaj. Pse? Me një fjali do që lutëshe. Një fjali pak më rëndë më vjen, po si dëse do të provoj. Vetëvendosja është subjekt politik i cili gëzon simpati të madhe në Maqedoni, të shqiptarët e Maqedonisë, dhe arsyeja pse ekziston kjo simpati është ndërlidhur me ndryshimin. Do të thonë, shqiptarët e Maqedonisë e kanë dashur vetëvendosjen në Kosovë, për shkak se kanë dashur që në Kosovë ndodhë ndryshimi. Dhe asociacioni i vetëvendosjes në Maqedoni është koalicioni jonë. Shqiptarët e duan ndryshimin dhe kur vetëvendosja e përkrau koalicionin, u përputhën këto dy komponenta për ndryshim. Dhe më thanë, thjesht njerëzit janë lodhë, të rritë po ikjen për e vendit. Ata duan të shojnë në diçka ndryshe. Ata e kanë provuar këtë parti politike, 18 vite me radhë, në çdo cikl zgjedhor. Dhe i kanë parë performansat e tyre. Andaj, çdo i ri dëshiron të ketë shpresë. A i shpreson se një koalicion i shpresës, si që është koalicion i onë, mund të ndryshoj dhe të përmisoj jetën që a i të mos ikë prej vendit. Besoni që kjo shumë elementare dhe thelpsore dhe dërlidhja jone vetë me ka të bëj me nevojën e madhe të shqiptarëve për ndryshim. Ishtë një fjali pak më e gjata, ama me një fjali. Një periudhë, dhe soja. Një mesazh të fundit për votuesin shqiptar. Pse duhet të votoj aliancën dhe alternativën, koalicionin tuaj?
Po unë kam dëshirë që të mos jem politikan konvencional dhe edhe në këtë pikë nuk do ju them votuesve që ta votojnë koalicionin tonë. Po do ju them ta votojnë koalicionin, partinë dhe ta rrethojnë numrin të cilin ata janë të bitur se ju sjell të mirë atyre. Vetëm i kisha lutur çdo votues që na shikon sot. Kisha dashur ta ndëgjon mirë këtë porosi prej meje dhe në momentin kur do të shkoj të kutia e votimit dhe të përballet me fletën e votimit, le të përballet përpara me ndërgjegjen e vet. Me Zotin, nëse i beson, le të përballet me të ardhmen e vet dhe të fëmijëve të tyre dhe ta rrethoj atë numër që ai beson se i sjell të mira atij. Mjafton, vetëm kjo duhet të bëhet. Edhe nëse nuk jemi ne ata, për mua është krejt në rregull dhe unë e mirë pres çdo vendim të popullit. Por ama nuk dua që votuesi jon të votoj për shkak të presionit, të shtypjes, për shkak punësimeve, shantazheve e kështu me radhë. E vërtet të duhur që kësaj radhe të ndodhi ndryshimi te bloku Maqedonas, LSDM apo VMRO apo MNL. Nuk kemi variantin e tretë. Kur në jetë, as personalisht, as politikisht, nuk varem për i diku tjetër. Nëse unë e di rrugën time, e di qëllimin tim, kushdo që më ullet në anën tjetër tavolinës, e kam fare le. Nëse ne e kemi këtë program, e kemi fuqin politike, e kemi numrat, kushdo që ullet për balë neve, ne e kemi synim të realizojmë këtë program, andaj fare është e paransishme për ne, kushdo të ullet për balë neshë. Zoti Gashi, ju dëshiroj suksese pas 15 korrikut, të nderuar shikues. Ju faleminderit për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në takimin tonë të radhës. Mirëmbrëmje.